Zoti Canaj, a është nesër një ultimatum apo një paralajmërim për Kurtin, firmos tani ose më vonë do jetë më keq apo? Po tani si duket, kjo fundjavë do të jetë fundjava e Kosovës nga Bashkia Ndërkombëtare. Po vrehet tani edhe një parhumbje durimit, pikërisht pas gjithë këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur në përbotë. Dhe natyrisht që do të jetë një presion më i ngritur se sa më herët. Ne kemi pasur edhe disa deklarime të mëhershme për presionin që me siguri se do të shtohet tani edhe më shumë, por shkak se si duket Bashkia Ndërkombëtare tani më prapo përsëritën pas situatave të krijuara në botë, e ka dhe pak sa të vështirë që ta mbaj fokusin mbi të gjitha konfliktet të cilat tani si duket edhe do të shpërndahen edhe më tutje. Natyrisht, sikur që e thashe, pres një presion jo vetëm në raport me Albin Kurtin, por edhe me Vučićin në këtë rast, por ta shohim tani se si do të gjindën politikanët tonë. Canaj, pse busjesh? Jemi ngopur me këto retorikat populiste që i dëgjojmë për çdo ditë. E para, zoti Tom Gashi është jurist dhe ai e din që kur flasim për Republikën Sërbske, Republika Sërbska është krijuar në rrethana komplisht, totalisht tjera. Madje së bashku me Republikën Sërbska është krijuar edhe kushtetuta e Bosnës dhe Hercegovinës. Por derisa tani po flasim për një institucion i cili është, do të ishte konform dhe brenda kornizave kushtetuese të Republikës së Kosovës. Po flasim për kushtetutën e Republikës së Kosovës, të cilën pas pavarësisë së Kosovës nga njerëzit e pashantazhuar dhe që kanë luftuar për atë që e kemi sot, nuk di se si do të kishte mundësi për pas që nëse ne ndryshojmë kushtetutën, atëhere mund të flasim diçka, mund të ishte diçka tjetër. Por kjo, Republika Sërbska e tjera e dyta, të gjithë e dim që një bashkësi e komunave sërbe ka qene para par kvazi me planin e Ahtisarit. Dhe të ke fundit është, ashtu të them po e them me një gjutë but, një far kompromisi me pavarësinë e Republikës e Kosovës. Dhe thëtë, kërë është palë pavarësia, të gjitha ta që kanë qenë akter politik, ma dje dhe zoti Gashi si ishë këshiltari atë botë Hashim Thaçit e din këtë ma mermendja, nuk i ka harruar ende. Dhe sot e kemi pavarësinë që e kemi. Tashtë, asociacioni absolutisht është përdorë për konsum të brendshëm nga politikanë populistë. Të çështja e korrupsionit dhe shantazhimit, mendoj që është temë në vetë, mirë po zoti Gashi e din që ne kemi tani më shumë raste dhe më të rënda të korrupsionit. Bile na ka humbë dhe vaje dhe gruri, nuk pedim ku e kemi. Rezervat e shtetit, zbesoj që i ka ndodhë ndë një qeveri e ndëjherë. Ka plot tema, zoti Gashi, të cilat mund, po mendoj që janë për një debat tjetër, jo për këtë. Okej, vetëm pak me qenë se përmende, sigurisht që unë diem krenar që kam qenë për mandatin e zotit Thaçi, për mandatin e parë që ka pasi kryeministër dhe atër ka qenë në koalicion me LDK-n, kam qenë këshilltari ti për çështje juridike për gjithë mandatin dhe duhet ta themi, spaku. Po atëherë zoti Gashi pse nuk e këshillonit se asociacioni nuk është i mirë. E dasa me thonë, dua ta them se disa është kështu e ndershme me qenë se zoti Thaçi gjindet në dhomat e paraburgimit në Hagë për shkak të votës së tij për gjykatën speciale. Zoti Thaçi gjithmonë ka dëgjuar ndërkombëtar dhe shumë pak i ka dëgjuar vendor. Që i bie që po të ishte pak sa më i vëmendshëm, dhe po që se nuk do të lejon të politiken që krejtësisht ishte në anën e ndërkomtarës, si stonin ata, se ndërkomtarës s'pa ku diri më tani e dim që thuja se asnjëri prej tyre man nuk është Kosovë, kështu që nuk do të thotë që propozimet e ndërkomtarëve gjithmonë janë të mira për vendor. Nuk dua të ndalem tek historiku i mënyrës se si ke marrë pjesë ti në politikë, lutem Gashin, ndalemi tek ajo nesër. Çfarë propozimi mendoni ju që është ai nesërmi?
që thoni nuk firmoset nga Kurti. Pra, çfarë dini ju rreth asaj që po i kërkohet Kurtit për të firmosur? Unë mendoj që vizita e nesërme do të jetë faktikisht një vizitë shumë e rëndësishme, meqenëse se fillon në Kosovë dhe do të përfundojë në Serbi, për shkak se shtetet e Kuintit po e shohin që tani kemi një situatë krizësh ndryshe pas sulmeve terroriste të 24 shtatorit. Dhe mendoj që nuk do të zgjidhet asgjë për këto 2-3 ditë sa do të zgjat kjo, dhe e gjithë ideja e tyre në prizmin tim është që paksa ta relaksojnë situatën, meqenëse ishin faktikisht në prag të luftës apo themi në prag të tentimit të shkutjes në territorit madh të Kosovës, po që se këto forca terroriste do të lejoshin që të barikadoshin në lumin Ibër apo kudo që këta e kanë pas plan. Dhe plani i tyre meqenëse ka dështuar dhe meqenëse gjithë bota e ka pa edhe të incizume, edhe me hetime, edhe me pranimin e këtij Radojçiçit, do thotë për që ai e mori përgjegjësi për organizimin e këtyre sulmeve terroriste, tani Kosova nuk duhet të pranoj kaq lehtë që të ulet në negociata me Serbinë, me një shtet i cili e sulmon Kosovën ushtarakisht edhe 25 vite pas lirimit të nga Serbia, edhe 15 vite pas shpalljes së pavarësisë. Kështu janë themi kështu të mirë se ardhur, por qëllimi i tyre primar do të jetë paksa t'i ulin gjakrat dhe që situata për të ardhmen për negociata që fatkeqësisht do të vazhdojnë me Serbinë në Bruxelles. Ja drejtova më herët Gashit këtë pyetjen edhe e kam shumë rëndësi ta di dhe mendimin tuaj, zoti Canaj. A mendoni ju se pas këtij propozimi të ditës së nesërme për të firmosur nga ana e Kurtit, ai i radhës nëse Kurti nuk do firmos, nuk do të jetë kaq i mirë sa i pari? Jo, ne tani të gjithë e dim që për çdo ditë, sa herë që kemi pritur dhe na ka kaluar koha, gjithmonë kemi pasur një draft apo një ide edhe më të keqe se sa e më parshmja. Është fakt që deri më tani, kur flasim në këtë rast nëse flasim për asociacionin, është fakt që është pritur nga një draft të, i asociacionit që është konform Kushtetutës së Republikës Kosovës. Tani, e kuptoj që për qeverin Kurti ka qene vështirë, për shkak se për kauzat të rrejshme kanë vdekur edhe tri këtu në Kosovë, në këtë rast edhe për asociacionin. Është diçka që do të ndodhë, tani do të ketë presion më shumë, të ke fundit e kemi pasur një farë, s'po them kërcnim, mirë po nga Escobar është thënë që asociacioni do bëhet ashtu apo kështu tani. Mendoj që ne deri te pavarësia, deri te etablimi ndërkombëtar i Republikës Kosovës kemi ardhur gjithmonë me përkrahjen e partnerëve të ndërkombëtar. Dhe tani për teke personale, të vuaj një popull për çështje të caktuara mua nuk më duket fair, për shkak se prap është populizëm, nuk mund të përdorësh çështjet kyçe nacionale për konsum të brendshëm, dhe do të ishte e tepër. Tani po e shohim për shembull që qeveria jonë është nën masa, po e shohim presidentja po detyrohet që të bëhet një ndërmjetësuese në mes të kryeministrit dhe bashkësisë ndërkombëtare, diçka që nuk do duhej të ishte puna e saj. Do thotë jemi në atë pikë ku komunikimin ne kemi humbur me botën dhe thuaja se nuk ekzistojmë. Në këtë kontekst, natyrisht që në vend që të merremi me këto që po merremi, besoj që do të ishte shumë më seriozo dhe shumë më rëndësishme që në këtë kohë qeveria të kryjë punët e saj. Ditën e djeshme, në Mosgaboj, që t'jem korrekte, është takuar ish kryeministri i Kosovës, Ramush Haradinaj, me kryeministrin Edi Rama, ku Haradinaj, përveç një postimi gjyre gjatë që bëri për të sqaruar arsyen e këtij takimi, shpjegoi ose zbuloi gjithashtu se i ka kërkuar kryeministrit shqiptar që në të gjitha nivelet e bisedave me faktorin ndërkombëtar të mbroj dhe të jetë krah Kosovës. Çfarë mesazhi ka ky takim dhe mbi të gjitha Canaj fillimisht dhe pastaj do kërkoj mendimin e Gashit, pse e ndjen të nevojshëm Haradinaj të bëj këtë bisedë me Ramën? Mendoj që Haradinaj ka bërë mirë që e ka takuar Ramën, për shkak se si duket Rama është i vetmi politikan nga bota apo i dyti politikan nga bota shqiptare, i cili ende e ruan komunikimin me bashkinë ndërkombëtare dhe në periudhën kur ne jemi nën këto masa dhe gjithmonë
infot, por edhe me, apo mesajet i marrim nga palët e treta në, në mënyrë indirekte, Rama e ka mundësin dhe qasjen që të komunikojnë në për mekanizma dhe institucionet e bashkësisë ndërkombëtare ku ne tani e kemi po thuaj të pamundur. Dhe është mirë që kjo hapësirë të shfrytëzohet për deri sa është Rama. Tek e fundit për mua nuk është diçka e re, por shkak se edhe gjatë punës time unë e kam përjetuar Ramën dhe diplomatët e Shqipërisë që nuk janë kursyer kur ka qenë çështja e Kosovës, për të ndihmuar. Po mendoj që në këtë kontekst Haradinaj dëshiron të jap edhe një farë përkrahje Ramës që të vazhdojë me atë. E fundit, Canaj dhe pastaj Gashi, çfarë fiton Albin Kurti nesër? Nuk po mendoj nëse vazhdon me politikën e tij me kokfortësi dhe nëse vazhdon të kalkuloj votën apo ngritjen e votës në brenda duke përdorur politikën e jashtme dhe çështjet etike për Kosovën, absolutisht nuk presim asgjë, s'paku nëse flasim për Kosovën. Mund të ketë masa dhe më të rënda, po them ashtu, nëse prap vazhdojmë të jemi ne blokusit e proceseve dhe ta shohim se si Albin Kurti pastaj do të reagoj dhe se si do të hudh atë në publik. Mirë po mendoj që me gjithat, mendoj që Albin Kurti tani me kur gjendet i mbështetur për muri do të zbus këtë qëndrimin e ti, nuk do të mendoj në konsumin e brendshëm dhe do të tentoj që të jetë proceset për para. Diçka tjetër jo. Natyrisht është e qartë ajo që presionin mbi Vučićin duhet jetë dhe tani ne jemi në një pozicion më të vështirë për shkak të mundësisë Vučićit që të ketë marrëdhëniet me Rusinë, me Kinën e tjera për deri sa bashkësia ndërkombëtare apo Oksidenti, them ashtu, përpiqet që ta tërheqë Serbinë nga orbita ruse. Do të thotë Vučići po e luan këtë lojë mirë dhe si duket Kurti është në këtë rast në një pat pozit ashtu të përdor një gjuhë simbolike. Mirë, po është edhe një problem tjetër që si duket në kabinetin qeveritar të Kurtit mungon kompetenca që dikush me të vërtet të mirë dhe me politikën e jashtme ekzistojnë kryesisht këta njerëzit cilit i rrahin shpindën dhe i thonë bravo shef se mirë e ke, për deri sa Kosova futet edhe më tutje në humnerë. Ja se do të pyes për takimin e Tiranës ty për një koment, Gashi, po dua mos lërgojt zotit Canaj pa më dhe një opinion për deklaratën e Macron që e ndryshuan nga presidenca në Francë lidhur me pezullimin, kërcënimin, paralajmërimin, e konsiderojmë si doni ju dhe si e keni kuptuar ju si ish diplomat, atë që tha për Kosovën. Dua të shtoj, nëse nuk e keni ndjekur, zotit Canaj, si koment, plus, nëse mund të them, ditën e djeshme ka pasur një intervistë të kryeministrit Edi Rama, me Blendi Fevziun, dhe Rama në fakt, ndryshe nga presidenca franceze, vijoj në të njëjtën linjë, duke thënë që edhe kur ka biseduar veçmas me Macron, ka qenë fjala pezullim lidhur me Kosovën dhe Kosova realisht rrezikon diçka të tillë, tha Rama. T'ju them të drejtën, para dy javësh isha në Vjenë dhe kisha rastin të takoj disa persona dhe kjo vetëm është përmendur qëndrimi i rezervuar i Francës në raport me vizën. Unë po e shoh që ka shumë persona të cilët thonë që duhet prap proces për të u kthyer mbrapa. Mjafton një takim, e dim që kemi mjaft shumë shtete skeptike, të cilat kanë qenë skeptike që Kosova të marrë liberalizimin, natyrisht që ato mund të rreshtohen pas Francës. Pastaj, e kemi edhe një çështje tjetër, që Franca ka një ndikim kohëgja të madhë në bashkimin evropian, dhe është një farë konkurrente me Gjermaninë, ashtu të them, përderisa Gjermania është absolutisht pro liberalizimit të vizave, Franca qëndron e rezervuar. Pastaj, u përmendë dhe ajo që ne mbajtëm fjallën, ajo fletë dhe për humbjen e besimit
të bashkësisë ndërkombëtare në raport me kryeministrin Kurti. Natyrisht që kjo mund të i kushtojë, unë do e merja kohëgja seriosisht këtë farë atë se çka e deklaroi Macron dhe këtë nuk po e them për herë të parë, për shkak se tek e fundit janë vendime politike të cilat i marrin disa njerëz. Kështu që do isha i kujdesshëm. Gashi, pyetjen për ty nuk e kam të njëjtë, kështu që jo, e di se e ke lexuar ti Macronin. Jo, nuk e doja nga ty, doja nga Zoti Cane, meqense në rolin e një ish diplomati dhe mund të ketë pasur biseda me persona të tjerë, mund të më jepte një koment për këtë. E kam shumë interesante për ty, nga çdo gjë që pet tek samiti, Gashi, që nga momenti i takimit të Ramës me Kurtin, tek momenti kur po kalonin në kryeministri dhe po shihnin ato pikturat, deri tek shfaqja, qoftë ambientet e brendshme, po ashtu edhe vallet jashtë, fotografia zyrtare, dreka, dhurimi asaj pjatë simbolike të realizuar nga kryeministri e të tjera. U shkri akulli mes të dyve? Po, akullin po e kri janë Zoti Rama dhe një prej akullave që kri okay, nuk që nga shkrir, faleminderit. Dhe po e them kështu një figurative, atë zjarin apo flakin që bëri presidenti i Francës Macron lidhur me vizat apo lidhur me mundësin e suspendimit apo që të lojë termi që është përdorur, tani ma po i frynë vetëm Rama, sepse kjo u harru. Dhe u pa që ishte, u dëshëru faktikisht që të zbutët kjo deklarat. Nuk e kuptoj se si mund harrohet deklarata e presidentit Francës, që nuk i shpëton pa qëllim në konferencë fjala pezullim, vizash, dhe që tani në qoftë ti mendon që Ramas duhet dalin televizor dhe të thotë që po, është e vërtetë se ma tha dhe mua, dhe në këtë rast ndoshta edhe ndihmon Kosovën se po e paralajmëron dhe po i thotë kujdes, është çështje tjetër. Ti je profesioniste, më ti je profesioniste. Pak më herët e thash që Zoti Rama vetëm po e përmend tek emisioni që ishte mbrëmje me Zotin Fevziu. Dhe askush tjetër nuk po e përmend. Ndërsa sa i përket mundësisë eventuale që ne mos çarkojmë. Do që mos ta thot. S'po kuptoj. Se nëse është e vërtetë dhe ai po e thot, nuk e kuptoj se ku të qëndron ty. Po, do ta jap fjalën Sale. Që se anullohen vizat, ti më së mëthirë mund emisionin tanë deri sa të liberalizohen vizat. Ore, vizat mund të liberalizohen, se Rama nuk tha nuk do liberalizohen vizat. Rama tha ekziston kërcënimi, se Macroni ma tha dhe mua kur folëm. Po, ekziston kërcënimi, mund të ekziston lloj-lloj kërcënimi, sepse ky kërcënim në mënyrë hipotetike tani e përmend vetëm Rama dhe askush tjetër. Kam përshtypjen Gashi, kam përshtypjen, e di që ata fansat e tu mund më masakrojnë për këtën me komente në rrjetet sociale, po kam përshtypjen se ti e ke pak problem kur Rama flet për Kosovën, ti se do të flasi fare për Kosovën. Po, sa e që flet Rama për Kosovën, shqetësohesh. Ajde, le të folë për Kosovën, tek ashtu qujtura bashkësia ndërkombëtare, në institucionet ndërkombëtare ku ne po ja ka thënë Vučićit në mes të Beogradit në konferencë ku të dy ndanin, njëri ishte kufje, njëri e vendoste, i tha Kosova është e pavarur. Tani kur ja thot mes të Beogradit, ose diku e ke pa kënaqësi. Se apo mendon që Vučić nuk e din që Kosova është e pavarur? Po mirë, më t'ia thua është gjë tjetër dhe ta di, se ç'a di ai, nuk e din kokën e tij, po se ç'a i thua sy në sy. Sidorila, që Kosova do të bëjë shtet i pavarur, është ditur momentin e parë kur ka ra bomba e parë mbi Serbinë nga NATO-ja. Po kim, mos më dil tek historiku, të lutam. Mos dalim tek historiku, mos më bëj populizëm. E di unë që Kosova është e pavarur, e di Rama, e di Vučić, e di në gjithë. Po t'ja thuash në sy, po them. T'ja thuash në sy, po them është tjetër gjë dhe pse më kërkon komentin e Ramës të ndërkombëtarët kur po të them rastin që ja ka thënë dhe sy në mes të Beogradit në konferencë zyrtare, madje ti e mbamën çfarë pasoi pasi Rama e bëri atë deklaratë. Rama nuk ka të drejtë të ndërhyjë në çështje të brendshme të Kosovës sepse sa herë po ndërhyjnë të rëndom. Ka të drejtë të ndërhyjë Ramës në zgjedhje, të shkojë kryeministri një shteti tjetër, të futet në shtetin e tij, të thrasë për votime dhe të futet në zgjedhje. A ka drejt kryeministri të shkojë në Zvicër në zgjedhje, zoti Gashi? Më fal, nëse dikush ka fillu me këto çështje dhe me këto se është Albin Kurti. Ka pasaportë të Shqipërisë. Albin Kurti ka shku si qytetar i thjesht i Shqipërisë për me dhënë votën e tij në Shqipëri me pasaportën e Kosovës. Dhe si ai për mua ka shku si kryeministri i Kosovës, ka bo fushat atje, ka bo parti atje, zoti Gashi. Dhe tani po thuni Edi Rama ka fillu. Jo, po sikur t'ju kishte fut Edi Rama, Albin Kurti t'ashtu,
Albin Kurti e kishtë fut masinë të mishit, ato, po menaj me retorike në ti. Kështu se, Rama pa drejt, nëse dikush, Kosovë sare dënë, po, e sa vota do të fitohë ka një problem. Albin Kurti gjithmonë e kërkon një figurë, gjithmonë, ka që e kërkon një figurë që të pastaj të viktimizohet. Hashim Thaçi, Kadri Veseli nuk janë këtu ma, edhe ai tash po mirët me Edi Ramën, gjoja se Edi Rama po e pengon. Kadri Veseli dhe të tjerë të punë vetë atje ku janë me votën e tyre. Albin Kurti nuk e votoi gjykatën speciale, po pak ma shumë, krejt lëvizja vetëvendosit doli prej parlamentit. Të gjithë e dim, dhe në qofë se ju vazhdoni me këtë, si avokat jo që jeni, dhe vazhdoni me këtë, Albin Kurti, atëhere po ju kështë diska. A kanë votuar kundër, a kanë votuar deputete vetëvendosjes kundër gjykatës kushtetuese? Kanë votuar kundër në gjitha instancat, deri sa farë si kanë votuar kundër, a e kanë shumë dorën deputeteve të vendosjes që të votojnë kundër gjykatës kushtetuese, zoti Gashi. Nuk kanë parlament dhe kur del jashtë parlamentit në mënyrë demonstrative se këta po dojnë, me votuar një gjykatë speciale, a kanë votuar kundër, deputetet kanë votojnë pro apo kundër. Jo, zoti Gashi, ata kanë dalë në parlament pikërisht që ta përdorin sikur ju që po e përdorni. Tani, për me shfaq pakënaqësitë e tyre dhe mos kenë keq për tri. Tani të mos kthesh përgjigje është gjë tjetër, të votosh është gjë tjetër. Që janë larguar është fakt ajo që thot Gashi, por që nuk kanë votuar kundër është fakt kjo që thot zoti Canaj. Nuk besoj që do jashtë parlamentit tu e kuptosh që kjo votë është më tepër kundër se çdo kundër. Kundër është trisha ti dhe të votosh kundër, Gashi. Kundër është trisha ti dhe të votosh kundër. Më shumë se sa vendosje. Mirë. Vendosja pas ka fajt për qëtën speciale. Shumë interesante edhe debati edhe biseda dhe më bëj qefin fakt që... Një emision të familja Katuqi në Shqipëri se as Edi Rama, as Hashim Thaçi, as tjertë nuk kanë guxu me shku për 18 vite, kështu që i shko ti. Okej, do të amarë për asysh. Edhe kërkesën. Faleminderit shumë të dyve, ishte bisedë shumë interesante. Edhe Gashi, je mësuar me mua që të lët flasësh edhe të lët argumentosh, po ja, të vura për balë Canaj sot edhe. Zotit Canaj, shumë faleminderit, është gjithmonë kënaqësi kur ju kam program. Gashi, jemi kemi mirë programit, faleminderit. Shumë shkurt, një hapësirë publicitare, këthejmë ju për sëri bashkë.